por u kthye në religjion dhe perandoria britanike nuk ra, por u kthye në bank. Pra ne e dim këtë gjë, por kjo tregon atë pra që është fuqia e madhe që duhet lëvizur që të shkojmë drejt njohjes një shteti. Pra Vatikani ka një histori. Nuk ka një eksperiment të dytë, pra është një përpjekje për të bërë një gjë shumë të rrallë. Po çfarë duhet? Duhet ta kuptoj çfarë duhet, sepse po flet për një gjë totalisht shpirtërore, ndërkohë që ajo që është proklamuar deri dje, deri sot, edhe nuk e dim tej, nuk është fiks kjo ana shpirtërore të cilën po elaboron. Se po të jetë kështu, sinqerisht kjo nuk prish punë kërkundin. Rama dhe Babamondi ndjes, Arjan, Rama dhe Babamondi në New York Times thonë në fakt të që thot Arjani. Pa të së këtë nevoja ka për një shtetë? Shiko pak, ta, se po që e shpirtërore... Ja ta apu një përgjimë. Ajo, a kufind shpirtërore të një shteti? Po për këtë përfasim e. Po për faktet tani, me që ishë dhe faktet, a i është korekt, Arjani është korekt. Jo, nuk ka se nuk është korekt. Po të asë një gjë, elaborim me falë, Arjan, se s'duat të ndërgjimë. Ska një shpishpun. Ajo që po elaboron Arjani, është për te asaj konturit të një loj shteti, si kundër ne i njohim shtetet. Në vetë vete. Po bravo qartë. Tani... Ne po flasim për diçka, ai po flet për diçka shpirtërore. Atëherë, nëse do rrim te çështja shpirtërore, ky shteti presupozohet që nuk ka kufi vëlla. Se shpirti i besimit, ajo është ajo parimi. Atë pse po kërkon të krijosh një Vatikan tjetër infrastrukturalisht do të hapur. Tani prapë unë marr përsipër të them imagjinatën time. Unë nuk e di çfarë kanë analizuar. Asnjëri nuk e di. Pra unë nuk e di projektin e Ramës, sepse projekti i Ramës mund të jetë krejt tjetër gjë. Po. Mund të kthehet kundërta e kësaj që po them unë. Do të jemi korrekt në këtë gjë. Unë po them, nëse do të isha unë kryeministri i Shqipërisë, unë ta mbështesja 100% të projekt. 100% të projekt. Pse? Sepse një shtet shpirtëror në modelin e Vatikanit do të kthehet në një qendër të madhe pelegrinazhi, turizmi dhe ushqimi shpirtëror. Pra për Shqipërinë nuk do të kishte asnjë të keqe. Dhe nuk është provokim dhe asnjë religjionit madh, sepse të gjitha religjionet e mëdha ku e kanë qendrën? Po themi, katolikët e kanë në Rom. Muslimanët në Mekë. Muslimanët në Mekë. Ortodoksët ku e kanë? Në Athinë. Jo, në Patriarkan. Bektashin, Bektashin muslimanët. Ata pra Athinën. Ne jemi autoshefalinje, por që ajo që është, po themi, autoriteti rajonal është Patriarkana e Stambollit. Dakor, dakor, po pra, janë musliman bektashinjtë, Arjan, ky është thelbi. Jo mirë, dhe... ata janë, shiko, ata janë degëzim, pra, siç janë, sepse kjo është një nga gjërat, se falemderit që ma sollën vëmendje. Kush është ndarja teokratike që ka bota sot? Pra, kemi sunitët dhe kemi shiitët. Shiitët, po. Dhe në përgjithësi në rindjen e mesme, përplasja më e madhe që kemi është mes sunitëve dhe shiitëve. Dhe po. Kemi atë që quhet betejë e madhe e Qerbelas, ku është derdhur gjaku lum, ku është bërë ndarja e madhe në betejën e madhe të Qerbelas. Mi po sot, se nuk duat të ju historisë dhe nuk duat të lodh publikun dhe nuk të lodh dhe këtë tryez me histori. Jo, do ta elaborojmë, do... Po po, jam i gatshëm ta elaboroj, por ne sot jemi në një kontekst kur lindja e mesme, se ce ka pak shkarazi, lindja e mesme, këtë ndarjen e madhe, e ka dhe problematikën e mos paqes, ma dje të, po themi, frikës madhe, që aty mund të përkeqësohen konflikte. Për shkak të kësaj. Po, për shumë në qofë se kishim Irakun, deri dje, një vënd që ishte me shumit shite, por që drejtohej nga një pakit sunite, sot Iraku është këtyrë një vënd që është proksi Iranit. Neve kemi proksi war, pra kemi luft proksi në Jemen, në përmjet hudhve që kontrolohen. Pra, dhe Arabia Saudite po bëjë të luaj një rol rajonal dhe shpesher nuk dihet a është rol për dominim apo është rol për paqësim. Kemi Turqinë që njëkohësisht po përpiqet që të bëjë këtë gjë. I gjithë problemi që kanë ata është se teokratikisht ata kanë atë që të pretendimi për kalifat. Ka qenë arsye edhe e betejës. Edhe e betejës, pra. E thënë kështu, dhe po i bie shkurt në shpjegimin tim tani, krijimi i një degëzimi të tretë nuk ka pse të na shqetësoj. Të paktën në shqiptarëve jo, sepse këtu është. Është fakt, nuk është se po e mbjellim ne, nuk është se po e lindim ne. Është bektashizmi është këtu, dhe është një fakt. Krijimi i degëzimit të tretë mund të kthehet në një faktor paqësimi në rast se ne do të kemi këtu përpunim doktrinë.
Por shumë, po ti shohën kryeministin e Shqipërisë. Pajisimi ku? Se në Shqipëri nuk është se kemi... Kudo, sepse ideja, ideja një shteti... Ideja, po ideja e shteti kjo është pra, sepse do të marri për mas nërkomtare, pra ndaj duhet shteti pra. Se do të marri për mas... Pra jemi në lojë nërkomtare, po pra... Do të institucionalizohet. Rama është tek një lojë e madhe... Unë nuk e di pra të një lojë, unë po them, po ti shohën, po ti shohën, unë da beja këtë gjë kështu. Pra, gjë e parë që do të investoja unë në për shtetin e ri, po themi shpirtëror, do të ishte universitete të plota teologjike, të cilat do ndihmojnë me doktrinën. Dakor, dakor. Pra aty, jo, po trim tek aty nga ai shtet do duhet dalin mendimtar që këtë doktrinën e bektashizmit do duhet ta zbërthejnë në të gjithë terminologjinë, jo vetëm shqiptare, dakor, por edhe globale. Pra nëse ne duam që aty të ndodhë me të vërtet diçka e me një shërbim global, do duhet që aty të ketë universitete, sepse sot... Për të përhapur drejtën e bektashizmit. Sot, çdo lloj doktrine vdes në momentin që nuk ka libër, që nuk ka fjalën. Ne e dim që e para ishte fjala. Çdo ide që nuk ka kjo është fjalën dhe veprën. Po, Floger. Nuk do doja, por pajtohem në pjesën më të madhe me ato që thot Galdini. Unë e kam parë si një makineri të përgatitur mirë PR-i, pra marrëdhënie të mirë me publikun. Për Shqipërinë. Për Shqipërinë absolutisht. Flasim për konsum të brendshëm apo për nivel apo jo, të gjitha nivelet? Jo, ja, këtë doja të zbërtheja sepse e nisi pak Ariani. Nëse do ishte për konsum të brendshëm, Edi Rama mund ta thoshte atë deklaratë këtu ose në çdo televizion tjetër. Dhe do merresh në media. Falë një fjali, për konsum të brëndshëm është e thjeshtë, kthej prona dhe ke kry punë. Edhe babamondit të bën dua pastaj. Ose por jo, për ta hapë si debat publik, edhe për efekt elektoral, si jemi dhe pranë zgjedhjeve kështu më radh, ai mund ta hapte si debat publik lehtësisht në një media në Shqipëri, edhe kalonim, vazhdonim, diskutonim, zieshin opozita kundër e kështu më radh dhe kalonte si pat keq në kuptimin e një propagande bajate. Fakti që ndodhë që New York Times e publikon dy ditë për para fjalimit Ramës mbledhjes së OKB-s, tregon që Rama këtë gjën e ka para përgatitur. Pra është një skenari mirë ndërtuar, nuk është një aksident që i kërkoj një intervjist New York Times, i tha Rama, qëfar që i japën këtyre një lajmë bombastik nga Shqipëria, hajtë po ju them do bëjmë një shtetë. Jo, me sa duket, fjalimi në OKB konfirmon faktin që Rama e kishte menduar mirë. E kishte menduar mirë dhe jo vetëm kaq, por të kërkosh dhe të bësh atë lloj prezantimi në OKB, do të thotë që paraprakisht ta kesh konsultuar me aleatët. Rama mund të bëjë shumë çka këtu brenda për brenda, mund të akuzojmë për çfarë duam me kokën e tij. Se është kryeministër siç kanë bërë gjithë. Por kur vjen puna për ndërmarje që mund të kalojnë përtej Republikës Shqipërisë, dhe nuk është thjesht një emocion, një tender, një punë, ku diun se çfarë, por është një gjë përtej monetarës, ai absolutisht që nuk bën asnjë veprim pa u konsultuar me ndërkombëtarët dhe nuk hedh asnjë propozim, mendoj unë, nëse ata nuk e kanë aprovuar atë. Pra, e ka marrë aprovimin, po nga brenda. Absolutisht, dhe unë habitem... Nga ta duhet a merte, apo nga vetë shqiptarët? Më falë, habitem, e ka marrë nga komuniteti praktikisht, i bektashive. Jo, duhet a merte nga gjithë komunitetet. Dakord pra, tani, dakord, ky është debati. Ky është debati, pasaj ok. Red, ky është debati dhe sot që flasim, fatmirësisht, ne po bëjmë debat publik për këtë. Pra nuk jemi para faktit kryer që Rama i ka mbushur mendjen dhe gazbardit dhe shokve të tij, ka bërë një 95 vota, shkon në parlament, e kthen kushtetutën për mbys, e shpall shtet atë dhe ne flasim si... Jo, mëse, ka sensibilitet kjo nuk... Pashtë, egzaksisht pra, pra fakti që a i ka zjedhur të hapë në New York Times, që të thot aq pak sa që ka thënë në New York Times, ka thënë pak, Rama dhe Babamondi në New York Times kanë thënë pak, kanë thënë pak sepse është një debat. Nëse pak është ideja krijimit një shteti bektashi jo, Shqipëri. Jo, në kuptimin si. Jo, nuk kanë dhënë zbatimi, informacion. Në kuptimin zbatimi, si. Zbatimi redi ka një proces që i përket njërë sferës e drejtës nërkomtare. Para se të vinë Shqipëri. Sigurisht. Pra duhet merët, duhet ketë një loj... Jo thjesht aprovim, por duhet ketë një studim vizibiliteti. Sa është e bëshme, sa është realizushme, pra, sepse i pse ka thënë OKB, sepse shtetet
nëse njëhen kanë nevojë për atë që quhet njohje ndërkombëtare. Po, po. Çfar ka Vatikani si pikë të fortë? Ka fakti që ka të drejtën që të ketë ambasador, pra përfaqësues, të cilët kanë edhe mbrojtje diplomatike. Kanë gjithë autoritetet. Okay. Tani ai aty do bën për gjetur advokues. Pra, nëse kjo gjë do ndodh, do i duhen njerëz shtete që advokojnë këtë çështje, këtë shtet lobojnë për të që të njihet. Por ajo që Rama bëri në OKB, siç ishte ajo në New York Times, ishte më shumë, them unë, hapja e një debati, sepse duke ditur sensibilitetin e temës, unë kam përshtypjen se nuk është një temë që do ndodhi për dy javë ose për dy muaj. Është një temë që kërkon shumë debat publik, kërkon shumë sqarim. Kërkon shumë ekspertizë ligjore si do bëhet, pra no, është një punë galopante. Është edhe një kthim timoni që shivet ju rrëfim. Dhe kjo fal vetëm një fjalë, një herë në 500 vjet. Të gjitha këto, më bëjnë të mendoj që nuk është një skup. Se po të ishte një skup, ai mund të jepte edhe ca detaje që të vinte përpara. Nuk është serioze. Nuk është absolutisht. Unë nuk e besoj që edhe Rama do luante me çështje fetare në këtë pikë. Absolut. Kjo pastaj do ishte fatale. Në këtë kuptim mund të them që makineria e PR-it e qasjes ndaj publikut që Rama ka përdorur ka qenë inteligjente, i ka dhënë rëndësinë e duhur vendit ku ka folur, pra, po. New York Times dhe OKB dhe fakti që janë të rezervuar tregon që po presin dhe të masin puls patjetër, masin dhe pulsin e shoqërisë. Është një lloj sondazhi sa reagojmë, sa s'reagojmë, por nga ana tjetër edhe konsultohen vazhdimisht me partnerë ndërkombëtar, juristë kështu me radhë si do të bëhet kjo. Se ne mund të ndoshta do vazhdojmë. Huriet, gazeta Huriet thoshte që është, domethënë është mirë konsultuar Rama me A më lejon të bëj një shtesë, më lejon Leonard, nëse më lejon. Po, flitet për disa ekspertë ndërkombëtar, po. Shiko pak çfarë dinamike ke sot. Një nga përplasjet përveç luftës që bëhet në Ukrainë, kush është një nga përplasjet më të mëdha? Është Gaza. Jo. Është çështja e autoritetit mbi kishën ortodokse në Ukrainë. Jemi në Ukrainë. Jemi tek feja, pra, jemi tek religjioni, pra. Jemi tek religjioni, sepse prandaj po të them që këtu me fe nuk luhet. Unë nuk e besoj që edhe njëri si Rama po ta bëj këtë gjë, është guximtar i madh. Por me fe, me religjion nuk më mamëndje që luhet. Pra, luftën... Ai po luan, po për mënyrën si po luan, ka gjetë një strategji shumë kujdesme. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, pastaj mund të diskutojmë. Ja, mund të diskutojmë. Mund të diskutojmë datë, por unë mendoj që këtu, kjo ndërhyrje nuk mund tjetë kaq personale dhe kaq e qeverisë Tiranës. Nuk e mendoj. Kam ato, po themi, mënyrat e mija analitike që nuk e besoj se është kaq e Tiranës dhe kaq e Ramës. Dhe nuk e besoj, dhe nuk e besoj që edhe Rama ka një merit personale në këtë gjë. Unë mendoj që është një proces. Unë mendoj që është një proces ku aty mund t'i dhënë e drejta që t'jetë njeriu që e prezanton si kryeminist, sepse i takon institucionalisht kryeministit Shqipërisë ta prezantoj si ide. Se edhe po t'ishte Sali Berisha, edhe po t'ishte kushdo, edhe Leonardi po t'ishte kryeministër, do t'i takonte dikujt për atë që do ishte në detyrë që do e prezantonte këtë ide, por është ide e elaboruar. Po ashtu ne kemi konfliktin prap në Maqedoninë e Veriut. Një nga konfliktet e ashpra për shkakun, më kujtohet, e kam edhe me dëshmi personale, që ka patur Zoran Zaevi kur ishte kryeministër, për të njohur komunitetin Bektashi në Maqedoni, për shumë, në këtë rast. Ishte sepse në qofë sa i do të njihte komunitetin Bektashi dhe pronat e komunitetin Bektashi, ati do të jabe një telashi madhë sepse kishte pretendime dhe kisha ortodokse serbe, të cilë ishte përpjehu të largohet duke të që në jemi kisha ortodokse Maqedonës. Ndaj ishte delikate. Ishte delikate. Dhe të njëtë që kënë Malzi, Po, Dritana Bozovici bëri një prapakthim kur i ktheu autoritetin e kishës serbe në Maltëzi. E kupton, pra, janë të rrezikshme si pra, çdo këto lëvizje kanë me të vërtet ndikim të drejtë për drejtë në raporte. Por që bektashizmi është autentik shqiptar. Kjo është një pikë e fortë jona si Shqipëri. Edhe një herë, mos ta shohim këtë si PR të kryeministrit. Ai bravo i qoftë që e ka parë këtë gjë. Bravo i qoftë që e ka mund mos ta kishte parë. Bravo i qoftë tash. Ore,
I natë kje sa duash, po kur tjetëri e shë dhe ka ndjeshëmërinë, bravo i qofë. Nuk po flasë, keni ngritur stegën aq fort sa që më zi po pres flasë. Jo, tash bjeri tani, tani bjeri. Do më thënë edhe pak dhe do më thënë vetëm Sultan Sorrelin dhe Zoti Dije, i madh fare. Vetëm një gjë, vazhdoni, vetëm vazhdoni. Vetëm një gjë, jo, vetëm një fjalë. Sepse më keni galvanizuar në mënyrë ekspert, do më nuk di se çfarë them. Unë zakonisht gëzohem shumë kur flas për Jon Velien dhe Luzim Pashën, po këtu jepi tani. Jepi. Do të kesh para. Okej, s'ka gjë, vazhdo, vazhdo. Nuk është tender, jo. Vazhdo, vetëm vazhdo, mbaroj. Mbaroj pra, mbaroj. Mbaroj. Atëre. E para një herë o Flogert, se bëre sikur Rama ka qëntuar me trurin e tij për vite e kohë me radhë dhe tani shkoi në OKB dhe futi në xhep The New York Times-in që ti tha, më merr ti tha mua në intervistë që të themu se çfarë shpjegje kam unë për të bërë. Ndërkohë që unë jam me atezën që sa po tha paka shumë Galdini, që kjo nuk ka lidhe fare me Ramën. Atje i ka rënë për të lexuar tekstin. Okay. Kaq thjesht. Po zgjuar si kapas që ta lexuar tekstin. Dhe mund të kishte qenë Rami Zalia sot presidenti i vendit, ose kryeminist, ose Sali Berisha që do shkonte dot atje për shembull fare. Po në kohën e tij edhe mund të shkonte. Jo, po flasim për sot ne. Ose në kohën e tij, po s'do ishte si do të jetë puna dhe do lexonte tekstin. Kaq. Tani, Rama, unë e di që di shkrim e këndim. Pavarësisht se është Shafati ka ky Rama, po ti bie ti jetë bashpen majtës në Qëllimin e Sigurimit në OKB. I bie që drejtoj ose bëj o dim. Ç'është ky fat i madh? Ai të gjitha i kam. Sa më fat jemi ne që kemi Edi Ramën më burë. Po shumë fare. Ti e njeh më shumë se sa unë. Po pra fiks. Ti e ke më shumë se sa unë. Okej, s'ka problem se unë opozit jam, po ti që ke kaq shumë fat. Se e njeh me mua. Po me avion privatun me charter këtu te Redi me. Kjo është e bukur që ti ke shumë fat, pa lerë unë. Unë po e po. E treta që duhet të them. Ore, ku qëndron historia e kësaj gjëje? Sepse ne po duam ta veshim me shqiptarizma. Sikundër kemi qenë çdo gjë. Ne nga aktorët më të mëdhenj, nga prisit më të mëdhenj, nga njerëzit më të mëdhenj kësaj bote, i kemi botëtar pak shqiptar. Kemi shku 2000 vjet përpara, kemi thënë shikoj se mund të ketë pellazg. Napoleon Bonaparte dhe kemi bërë shqiptar. Ne kemi qenë ta shqiptarizojnë gjithçka. Po e relativizon tani, po. Po prit më tani ta themu siç e mendoj unë, siç e bektashizmi, po. Për aq sa unë kam lexuar se unë jam teolog, po për aq sa sot në Shqipëri është 1.5-2% e atyre që deklarohen si fe myslimane. Në teorikisht janë diku te 100.000. 206.000 thuhet, por, okay. Okay. 100.000, sensusi i Zotit Edvin Kristaq Rama, i vitit 2023, thoshte fiks... Ti e beso Rama, në këtonë në stuja. Thoshte 100... Edhe më akuzon mua dhe më referon Rama. Po, nuk po të referoj, ti është po të mundohem dhe më thënë që të t'jap një statistikë. Pak e 100.000 e që të duke? 100.000, nga këta që 2 milion thonë që janë të fesë myslimane. I rinë me dhe me 100.000 vota për presidentë. Tani, që 100.000 veta duhet me pa tjetër të kenë tarikatin e tyre dhe të vendosin me ligje e tyre. Kanë disa tarikata të kanë. Shtetin. Mos e ndërpresim, se tani duke si kur jemi ne të tre kundër Leonard. Po të bëjmë dërë të madhë Leonard. Me qëse e paskan, ata i bje do më thënë që indianës që janë 1.4 miliard. Shtet janë ata. Po pra 1.4 miliard janë indianët. Fja hindu që është 1 miliard atje. Po. Ata duhet të kishin një tarikat të tyren, dhe vetë mos e konsideroni fare. Jo, po ata shteti ndu quhen. Po pritë, ore duhet të dalë diku tjetër por tani mos e bëri kot. Po e ka Shqipëria e kanë preambulën e vet kushtetutës, sin parën e dytë, je një shtet laik, ti s'ke lidhje fare me fetë burta, ti se po na çuditni. Kushtetuta ndryshohet me Leonard. Jo, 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 po tani un po flas sot. Ku je tek? Un po flas sot tash do të ketë kushtetutën Bektashi valla. Po ishte në shqiptar pas dhe ishte shqiptar. Nga ju dy nuk i jashuja, ma e keni problem kur flasë unë, apo si është? Fakë ishte në ardhi skandërysot. Po avokat, vazhdo, nga pikpamja kushtetuese dhe nga pikpamja ligjore. Oke, nga pikpamja kushtetuese, po të theme një herë tjetër, pa çka se këta kushtetutën e bëjnë si të do qefi. Po flasot si është, nesër e di unë si si këdhjet. Ne në një thotë, Shqipëria është unitar dhe i pandash. Ato fjalit unitar dhe i pandash, nuk ja dhonë kota ty më. Thjesht hajtë se i po i shkruem, se mund të shkruen i dhe Shqipëria është dhe pik. Thot, unitar dhe i pandashë. Oke, okay? Shumë rëndësishme. Shtet është Shqipëria, është një shtet laik. Këtu mund të ketë 4, 5, 10, 15 fe të ndryshme. Njëra me e vogër e tjetra me madhe. Por shteti në vetë vete është laik. Po. Pra nuk është islamik.
si kundër është për shembull Turqia e Erdoganit. Jo, s'është Turqia. Po ne them Irani. Është partia Irani. Ajo partia islamike quhet ajo e Erdoganit. Jo shteti. Ne themi jo ndryshojmë ne në një, jo dyshin. Okej. Tani të vim tek këto kontrapedalet. Ne marrim Vatikanin si shembull apo të them një gjë tjetër on ty për shembull, se nuk e kemi larg as Vatikanin as Malin Athos në Greqi. Këto janë, le të themi, njërin krah ke, le të themi, djepin e katolicizmit, dhe në krahun tjetër ke djepin e ortodoksisë. Të dyja janë shumë të ndryshme, sepse aty ku është konsideruar si djepi do ortodoksisë, ata vërtet konsiderohen si një shtet, le të themi, shpirtërisht. Por nuk do të thotë që aty nuk hyn polici grek në qoftë se aty ndodh një krim. Po flasin ke patriarkana. Në Athos, në Malin Athos të Greqisë, është një, le të themi, një këmba e tretë e Kalkidikisë, por e shpjegoj për ata që e njohin, domethënë pak a shumë hartën e shi. Këmba e tretë janë rreth 300 të kusur manastire, ose aty ka kryesisht vetëm murgj. Pritërim murgj. Dhe ajo është, si thua, mbrohet si zonë mbrojtur. Po e themi kështu, por nuk është shtet në vetvete, është shtet shpirtëror. Ndryshe është Vatikani. Tani pse çka ka ndodhur me Vatikanin që të kuptoj se çfarë? Është unik për Vatikanin. Vatikani red është sot e 2000 vjet shtet. Vatikani ka lindur përpara Italisë. Vatikani ka lindur në vitin 327, kur e shpalli Konstantini i tha që ky do jetë shtet për shkak të atyre vrasjeve që kishin ndodhur ndaj pritërimeve ndaj gjithë. Kurse Italia është bërë 1800 me Garibaldin u bë shtet më burr. Që të kuptohemi. Dhe madje Vatikani ka pas një përplasje deri në vitin 1930 në kohën ku ka qenë Mussolini kryeministër. Për shkak se ka pasur territore përtej kufirit, murit, le të themi të Vatikanit, që pretendoheshin nga shteti i Vatikanit. Deri atëherë ka pasur. Por ti Vatikani sot e ke shtet në kuptimin e mirëfill fjalës. Nëse ti mendon që do bësh një Vatikan tjetër në Shqipëri, cilin do qoftë, në Mal të Tomorrit apo në Mal të Jezercës apo në mes Tiranës, ku duhesh ti bësh, ti presupozon domethënë që e para një do ndryshosh totalisht kushtetutën. E dyta do hapësh një debat jashtëzakonisht shumë të fort, po të them një ndërfetar. Dhe problemin më të madh, ja por do të jap një rast. Do t'i hapësh oreksi më të madh sot për sot kishës serbe. Më dëgjoj me kujdes. Kisha serbe për vitesh ka dashur të ketë ato enklavat e veta në Kosovë. Domethënë të ketë një lloj ekstraterritorialiteti të kishës serbe në aty ku ndodhen ato kishë. Si manastiri i Deçanit që pak a shumë. Po një, aty ka disa, jo, nuk është një, dy, tre. Ky do jetë një shkak, po të them unë. Do përdore si president? Po si, domethënë, çdo duhet të përdore, që të jem korrekt në tipologjinë time, po ata do ta marrin si një shkak për të kërkuar pastaj mbrapa. Këtë Blerim Xheladinit, po ja fut kota aty. Sepse, po jo, më jo, unë jo, nuk lezu luaj asnjëri. Unë po bëj analizë, jo të lutem. Dhe njërë dhe eksperti asaj pune. Të lutem, unë nuk e di as kush është, si që ishte atër. Po këta e kam iden time, që po them se sa e rezikshme është jo. Ore e treta, fare, pse nuk mund të ngrijet një pjesë tjetër? Po nuk ka lidhje shteti me enklavë, më burdani, sepse ta sqarojmë këtë gjë, sepse shteti... Pa di shumë se që është një e që është tjetër, më jo, po të thash, komplet diçka tjetër. Po e kuptoj, po të bëj një pyetje, a e di pse papa i Romës, papa i kishës katolike, është një kohësisht në detyrë edhe arqipeshkvi i Romës. A e di pse? Një nuk e di. Sepse pika e lidhjes është edhe kushtetuese dhe pronësore e shtetit italian. Pra, ai shtet, pra Vatikani, fiton disa drejta shpirtërore, pra kthehet në një pasuri globale, pra ndaj është në shtetësi për të mbrojtur pasurinë globale, por nga pikpamja e sigurisë, administrimit, pronësisë, aty çdo gjë është italiane. Pra kjo nuk është se tani prapë po të flas me imagjinatën time, sepse nuk po marr përsi për të flas çfarë ka mendi Rama, më fal. Po jo më, pse ta don prapë thua çka ka mendi Rama, po çka kanë pas mendi ata që i kanë shprehur mos. Po jo, po ka vjen ai është leximtar në këtë histori. Nuk dua të keq kuptojmë sikur unë e di çka kanë mendi Rama. Po falo Arjan, nisë po çapo çapo aludon tani që amerikanët po bëjnë këtë që të fusin serbinë Kosovë. Jo, se kjo, po këtë sapo the. Sa shton, po ti tre pika, jo, tre pika janë. Ti dhe Rama është lexuesi asaj që japin të tjerët. Ata të tjerët quhen SBA.
Me këtë që po bën SBA këtu, po quhen se serbët vinë këtu dhe na futën në Kosovë. Pra SBA-ja është në krahët serbëve. Ka që thjesht. Ore, pse bën analiza që nuk shkojnë domethënë as deri në Shkodër. Po Buçi Ramës po. Po ke gabim, por tani çike këtu, po s'tash unë jeni këtu. Kush e ka shkuar Ramës? O zotri, do mëngjos mua do mëngjos vetë. Kush e ka shkuar Ramës, pra ma thuaj. Sipas teje. Po Ramës nuk ia shkon as Irim, ose ai është zoti i dia. Po asa ta deri tani. Po deri tani thoi Rama tani do më lesh të flas apo do të flas vetë për historia kot tani. Fal tani. Po. Ore ke qef ti bosh ekspozim Ramës bëja burr. Valla, Amir Ramës lexues. Vetëm lexues. Kush e ka shkruar? Po vetëm nuk ka, nuk është ai trim ai të flasin tani në OKB të flasin për shtet mëna shtet i amerikanëve pra, se kush tjetër? Izraelitët. Izraelitët. Po që mund të kenë lobe të ndryshme të cilët kanë nevojë ose dëshirë për të pasur një gjë. Ja, ky është lajm. Tani po ky është çësje. Pra ti po më shpjegoj pra, ti mua po më vesh një gjë që unë s'e thash. Po pra tani u sqaroj. Po mund të hapi në Rex. Tani okay. O floket. Ti the kështu. Dhe un po them, kjo thash mund të jetë precedent negativist, po? Që ata të tjetë të pretendojnë diçka që s'ata po fare. Ata nuk e dinë, një shtet, një shtet me Iran dhe Hezbollah po thotë. Ata nuk e dinë, izraelitët nuk e dinë. Më shumë valla, atë pa mund të flasë. Jo, po fal, izraelitët nuk kanë mend sa ne që jemi këtu, që nëse e bëjmë të në Shqipëri na hyn serbin në Kosovë. Se kanë menduar këtë atë. O floket. Atëri biç që Izraeli nuk i do të mirë në Kosovë, dakord, nuk ka problem. Edi Rama është zoti i tij. O Edi Rama, faleminderit o zot që kemi. Natën nar. Ona ka doj të bëj të bëj natën në parashtinë. Po më bëj na diskon e banalizoni debatin. Do të ndihmoj me diçka? Jo, s'ke nevojë fare, ndihmoj po do të lutem. Vetëm të dëgjoj analizën time mund ta kem gabimun. Po. Vetëm flit më konkretisht. Unë di të flas me gjuhën time, më jo me gjuhën e Ramës. Unë me gjuhën e Ramës nuk flas dot. Unë jam gazetar, vëlla, dhe mua më lind pyetja, o Leonard, kush është ai që ja ka shkruar Ramës? Pra kush po lobon pas Ramës që ta bëj këtë? Nuk i lobon rritë Rama, o jo. Se Rama po them me një tjetër është vasal te Zoti për Rama. Kush po e detyron? Kush po e urdhëron? Nga 28000 km/h është vasali i Albin Kurtit, mo jo i atyre tani është. Bravo, tani kush do të na bëj? Kush po e urdhëron Ramën ta bëj këtë? Rama po e urdhëron Izraeli, sultanatin e Surrelit. Po dhe lajmë u vla, është qasje interesante, hajde diskutojmë. Sultanatin e Surrelit e ka në mëkëmbje totale. Po mirë më mirë, kamo, kush e urdhëron, kush e urdhëron për këtë temë? Ti thua Izraeli. Unë po ngre një aludim dhe po them, për para një jave, a 10 ditës që ishte prezidenti Izraelit. Bravo. Po, kush ka interesa që të ndodhi një gjë tjetër? Përveç Izraelit, po. Këtë, po këtë mua e kisha dashamirësisht. Pse ka interesa Izraelit? Dashamirësisht të doja të zgjidhja, po ti, sepse nuk duhet, në logjikën time, nuk duhet, është ajo që sa përngriti Galdini më përpara. Izraeli nuk ka nevojë që të ketë një frymë islamike, pro-islamike, të përqendruar vetëm në një vend si ç'është Irani, për shembull që shia islamika, shia. Okej, për çfarë më korrekt? Da. Si thon shqip. Për çfarë më korrekt? Me qëllim që të ketë dominancë aty në lindjen e mesme. Ai do ta heqin dominancën, sepse ti ke 50, 70 që po bën luftë aty në atë zonë. Pikërisht për këtë arsye. Njerëzit, më dhe mendjet, mendoj për 50 vjeçare apo për një ide për të shfuqizuar doktrinën e ajatollave. Po, të shkoj për tek kësaj. Të shkoj për tek kësaj, nuk është ide domethënë të rrim këtu. Ajo që un po flas është kur këta duan ta shesin. Kjo bën sens. Kjo ka logjik. Duan ta shesin. Po këtë thuaj, përmendi Izraelin, mos ki frik tani, vjen këtu dhe ke frik përmendësh Izraelin. Po kjo nuk është keq tani. Po s'kam frik fare ta përmend. Jo, tani pas insistimit, tim e the, po nuk po e them. Flas dhe un do ta jap idenë. Emra. Nesër ndjes avokat, ndjes. Ta bëj parashtrim avokat apo do e mbarosh se mos Jo ta mbaroj se po të patet mirësi që herë tjetër kur u të flas të them ato 2 minutat e mia me të kronometrin. S'kam fjalë, sot po akuzon. Pa, ashtu ja, s'ka problem. Ti po nuk je pasionant, nuk je interesant. Ti tani u bëre interesant. Okej. Ju do të ndihmoni. Lajmë tuni them ashtu. Ti je si hebrejt. Hebrejt thonë që ne jemi si ulliri, sa më shumë na shtrydhësh aq më shumë zgjerim më të mirë. Në rregull. Unë bëj të mbylli, jo ta mbylli dhe urdhë. Vendimi nëse bëhet realitet, prodhon në Shqipëri një shtet i cili në një farë mënyre e bën Shqipërinë që të perceptohet si një shtet me shumicë bektashie, në kuptimin e PR-it, them. Pra nëse merr, po e merr këtë konotacion, duam apo nuk duam, e merr këtë theks. Ose pra, theksi tjetër. Nëse ti e bën kryeqendër, do s'do në pikpamin e perceptimit botëror, le të themi, duke padur kryeqendrën aty ti, ti fillon dhe perceptohesh si ti. Pra, e zhvendos Shqipërinë nga Islami Sunit,
e vendos tek një islam që është shumë herë më tolerant dhe më i pranuar në perëndim. Dakor. Ata shohin çik. Pra nuk është zhvendosje e vogël. Të lutem, unë jam dakord. Zhvendosje e madhe kjo. Ata shikojnë çik më keq fare. Sepse Bektashi më spar si gjithmonë si middleman ndërmjet islamit edhe krishterimit. Kaq kisha për të thënë okay. Dhe mund ta elaborosh pastaj. Atë po bën, pra, po shkoj për këtë asaj. Është një përpjekje e Ramës për ta zhvendosur Shqipërinë drejt. Po të ma heqës kryefjalën, emrin e përveçës. Në fjali mua më bën derë. Po. Hiq atë. Atë. Jo. A shtuaj? S'ke nevojë të përmendesh atë emrin aty. E dim që e adhuron Zotin Diell. Zoti Redi po. Syve Nardit nuk duhet më. Atë që unë nuk të doja që ne të perceptoheshim. Lërë në Gaza, mos e shon Ramallah. Ato që nuk do doja, po të vësh re gjatë gjithë këtyre viteve, me dashje apo pa dashje, me hir apo me pa hir, ne kur na kanë dashur për të na thënë një fjalë të keqe, konotacion negativist, kanë thënë ai është shtet islamik. Me një përqindje të madhe muslimanësh. Po. Pa çka se Shqipëria në vetvete është realisht shembull i tolerancës fetare në kuptimin në me fjellë fjallë, se s'kemi pas në një në njërë tu, radikali kanë gjdo fea, por not në kuptimin e mirë fjellë fjallë që të ketë për plasë e midis kratolikët dhe muslimanëve, etc. Radikali ka dhe për futbol. Sigurisht. Milan inde për shumë, bravo. Po. Humbi flogeti, për që anë i bëjmë, ka që i kishtë ajmë abetit, të humbë të një. Tani, ajo që unë do doja që ne të mos perceptohet Shqipëria, është si ku po zhvendoset qendra e muslimanizmit nga Meka dhe po vjen Shqipëri. Unë nuk e dua ta shoh kështu vendin tim, edhe për 50 vite të ardhshme. Pra unë nuk dua të perceptohem në Europë, në Berlin, apo në Londër, apo në New York, si një vend me një përqindje të jashtëzakonshme muslimanëve, e vendosim dhe kryegjyqëtatën botërore të muslimanizmit e vendosim këtu, që është Meka realisht, po të Bektashinë dhe e bëjmë më akoma më fetare këtë. Ne nuk jemi të tillë. Pa çka se katolicizmi këtu ka vetëm 10%, nuk duhet të dukemi sikur jemi një vend ku muslimanizmi jo vetëm që është në përqindje të madhe, po edhe mbizotron në idenë e vetë, domethënë teologjike. Këtë nuk dua unë të kisha këtu. Pa duan ta bëjnë. Le ta bëjmë, është dhe San Marino, është dhe Vatikani, ka një vend, një Italia, një është 15.000 kilometra, ashtu 15 kilometra katror, 15 hektar, më fal. Është në mes të Aquilas. Po. Një shtet i vogël, e shpallën për rreth 15 vite, çata se një kërkush, po kaj, e kanë. Shiko, po. Unë do sheri vetëm të lutem mos bëjmë keq kuptime të natyrës teologjike. E para punës që nuk ka të bëjë me numrat, sepse nuk kjo ide e shtetësisë. Ka të bëjë me konsistencën e unicitetit të komunitetit bektashi, pra nuk ka të bëjë me numrat, pra nuk është një përmbysje numrash, një. E dhe punës, mos harroni që baba mondi dhe çdo lider që të marrë titullin baba, çdo lider bektashi duhet shkojë në Mek, si e ka të parin, haxhi. Po, ku merre titulli haxhi? Ati të zoti. Në Mek, apo jo. Pra, ju lutëm, mos kryojmë konfuzion teologjik. Këtu kemi të bëjmë me një gjë që është unike shqiptare. Arri pak atit lutëm, se the një gjë shumë bukur, po. Për jetë debatit. The dhe më thënë që si do që i tjetë puna, baba më hondi këtë haxhi do duhet të marrin Mek. Pa tjetër. Oke, okay, për ri, atëherë është njëve qëfa po bëjmë? Nga një meke madhe, po tentojmë të kryejmë një mek të vockël këtu në Ballkan? Jo. Kjo është pyetje. Jo, pra. Meka është për të gjithë muslimanët. Për të gjithë. Sunit, shit, selefi, vehabist, bektashi, për të gjithë tarikatet. Gjithë tarikatet. Tani të jemi të ndershëm në këtë argument. Pra Meka është qendra. Po. Nuk e diskuton njeri këtë gjë. Okej. Okay. Dhe këtu nuk po vjet diskutim pesha e Mekës. Këtu po diskutohet që Meka po çon të rrejnë nëpër gjë tjetër. Jo, mor burr, po të lutem tani. Tani se un ti e hape shumë bukur teorinë, prandaj po them. Un po e them qartë, pra vetëm ma dëgjoj me vëmendje. Po dëgjoj, prandaj po them. Këtu po diskutohet që ndër doktrinat, pra nuk po i jepet pesh fetare me simbolik fetare. Por doktrina do ketë shtëpin këtu. Pra kjo doktrinë e re e shiizmit, pra shitëve, do të ketë një shtëpi mendimi teologjik. Duam s'duam ne ndarja mes shitëve dhe sunitëve është e njohur. Apo jo, është ajo që është. Pse nuk do të kjo me fen ortodokse ose katolike? Dhe ortodoksët dhe katolikët
kanë nga këto zgjatimet e tyre, gjithandej, dhe ti e di shumë mirë, domethënë se luftën e ortodoksisë midis Londrës, midis Moskës, Athinës dhe Beogradit. Dëgjoj pak tani. Do të jap këtë përgjigje, vetëm të lutem sepse unë them që e kam studiuar çështjen. Dakor. Nuk durhim më atë. Jo, them që e njoh. Okay. Çështjen sepse kam marr pjesë në shumë konferencë kam bërë. Logjikën, rregullin. Tani, jo pyetja është e drejtë, nuk do të diskutoj për pyetjen, thjesht po ta shpjegoj pak. Edhe prandaj po flas me përgjegjësi për këtë gjë, sepse unë aty ku nuk di, nuk flas. Këtë besoj jemi të qartë. Religjionet e mëdha abrahamike nuk i kanë diskutuar më kurrë simbolikat e tyre. Edhe kur u bë shizma e madhe e pjesës lindore të kishës krishterë që u nda në ortodokse dhe në katolike, se pas e ka edhe ndarje tjera. Po, pra dhe thash. Ndarje tjera, se ke edhe ndarje në Etiopi, ke edhe ndarje, pas e ke edhe ndarje tjera, po themi këto dy ndarje të mëdha. Ato ranë dakord që qendra do të kishin në Rom dhe në Stamboll apo Konstantinopoj. Po, Konstantinopoj më qenë sakt. Apo ja, për qenë sakt, po Stamboll i sotëm që kemi ne. Kështu që, por nuk u bën në qendra shpirtërore, as Stambolli dhe as Roma. Nuk u bën qendra shpirtërore. Ato u kthyen në qendra administrative të fesë. Vatikani, duke qenë se e largoi nga vetvetja, nga natyra e tij, shtetësinë si shtet me ushtri, me polici, me rend, po që dor nga administrata, po, Vatikani i dha vetes një natyrë unike si model. Sepse e kishte fuqinë ta bënte këtë gjë për shkak të marrëveshjeve që mund të bënin papati me ata që ishin krerët e, po themi, e shteteve të vogla, mini shteteve të asaj që në njënin Itali e coptuar dikur, madje edhe me Karlin e Madh. Të marrëveshja bërë dhe me Karlin e Madh. Po të rrim të Shqipëria, Arjan, sepse... Po, jo, se këtu po shpjegoj që të kuptohet më drejt, pra. Dhe këtu, çfarë është parë? Është parë një dritë, pra nuk po krijohet një, po themi, një pol i ri fetar në kuptimin e Tirana do bëhet Meka, apo ky shteti i Babamondit do bëhet Meka e re. Jo. Këtu administrativisht, kësaj doktrine, pra Bektashilit, të Bektashinve, po i jepet fuqi shtetërore, pra që kjo doktrinë, një sekund. Po bëhet fraksioni i PD-s, si punë fraksionit PD-s. Jo më bur, jo, sepse dëgjoj se është më e bukur. Fal, do ja them një fjali, o Arjan, fal. Tani, qëllimi i Leonardit dhe i Sali Berishës është një. Të thonë që Tirana do bëhet Meka e dytë dhe Rama do jetë sultan si mund të jap një përgjigje për Leonardin. Është një kaq të rëndësishme trajtoni si do jesh shumë i lumtur për një gjë, pak të një copë Tiranës do ikë Erion Veliet. Një gjë. Ja kjo. Ja 6 hektar. Ja gjë, ja 6 hektar do ikë Erion Veliet nga administrimi. Po para apo pasi ta ketë lënë bashkinë? Ah, shiko tani, krijimi i këtij shteti. Se pastaj po ta ketë bashkim. Ke frikë se fiton Belindi edhe kalon me çështë tjetër. Krijimi i këtij shteti që ta mbyllim, krijimi i këtij shteti. Duam të ikim Belindit, po, qartë. Krijimi i këtij shteti do kërkojë vite, sepse ky shtet e para punës njëherë do duhet kolaudohet me ligjin ndërkombëtar. Do duhet parë përputhshmëria apo kompatibiliteti me ligjin që mbi cilin është bazuar në drejtën ndërkombëtare krijimi i Vatikanit. Po duhet parë pastaj vullneti i fuqive të mëdha. Ora edhe një mëkatë të Vatikanit, të lutem. Sepse edhe një pa ish modeli, më nuk po them që do bëhet pikë për pikë si Vatikani, pa ish modeli, mos ai ish paraqitur si model, edhe New York Times ne po them për tani. Jo vetëm baba Mondi. Arjan, ndërkohë ta shohim pak reagimin e opozitës se e kemi 10 minuta për ta diskutuar. Ja, të rrugë mua beti me këtë. Vetëm a mund të ndonjë gjë tjetër? Insertin, po, vetëm ta mbaroj këtë fjalë. Jo, domethënë këta siç ndigjon në Galdinin 2 minuta e 30 sekonda, më dëgjoj mua dhe mua 1 minutë 30 sekonda. Pa ndërhyr. Që të kemi çikës edhe një lloj barazie tek. Pa ai nuk është interesant, më prandaj nuk i ndryhim ne. Po se ti je shumë interesant edhe ne e kuptova. Jo pak. Shiko, unë zakonisht nga që afus kot, po pra, do të thoj. Jo, ke vazhdoni, në rregull. Po dhe në përgjithësi, në mes shqiptarë dëgjojnë ata që afusin kot. Dakor? Po, domethënë u afus gjithmonë plot, prandaj më ndryhim. Ti je në rregull, prandaj në rregull, ti je në rregull. Vazhdoni atë. Shiko, unë prandaj jam i ndaluar valla se afus kot. Kështu që ti jemi të qartë. Unë prandaj jam rongrata në çdo media, s'më njohin, thonë është njëri që ia fut kod, flet kod. Apo në rregull jemi. Tani më lër t'ia fus kod, me qenë këton Redi, vetëm drejtari ka ngelë Redi. Ju jeni dhe atia jom. Po po, jepi. Unë i ftuar si puna jote jam. Pra, mirë, po për mua është vetëm drejtari, kështu. Do më ka bërë Redi një kështu, ke dëgjuar për ato super luçat? Ka qenë dikur super, më ka bërë Redi një luç super luç që nxjerr kokën. Një mundsi. Okej. Shumë faleminderit Redi për super luçin.
Edhe prap, ne nuk e dim akoma se si do kolaudohet kjo ndërkombëtarisht, sepse mos harroj që pastaj prap ky është një proces që do kalojë nga Këshilli i Sigurimit, ë. Pra që do kërkojë edhe fuqi të mëdha. Ne nuk e dim se do reagoj Kina, nuk e dim se do reagoj Rusia në raport me këtë gjë, sepse kjo Turqia. Pastaj Turqia, po Turqia e Erdoganit është takuar me Ramën, unë besoj se e kanë patur pjesë të bisedës tyre dhe jam në një farë mënyre i prirur të mendoj që një doktrinë e degëzuar me qendër Shqipëri e lehtëson edhe Turqinë në raportin që ajo ka për ndikim në lindjen e mesme. E lehtëson goxha sepse nuk është se e ka Rusia Turqia të lehtë me Iranin raportin. Apo jo. Pra, këtu nuk është se është vetëm interesi i Izraelit, unë nuk mendoj që është vetëm Izraeli. Po të ndëgjosh mua për shkakun. Unë mendoj që Izraeli mund të ketë parë nëse është Izraeli, po themi në tav këtu, por mendoj që është pak më e gjerë, mendoj që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët po tentojnë të paqëtojnë, ata janë zëri sipas meje. Tash mund t'ia fus kot, un kot jam mësuar t'ia fus, por për Shtetet Bashkuara të Amerikës them që kanë interes që ata po edhe një tre herë ja fus kot ata që dëshirojnë të po kot t'ia fus. Po s'ka shumë mirë, edhe un dua tua mësoj këtë gjë që ja fus kot. Pra dhe gjithë historia është e tillë që un mendoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ata të cilët po përpiqen që në atë që quhet soft power, pra jo në luftën e nxehtë, sepse luftat tani janë jo konvencionale. Shtetet Bashkuara të Amerikës duan të luajnë me një doktrinë të re dhe duan ta inkurajojnë një doktrinë të re. Sa vite do duhen, sa kohë do duhet, sa shanse dhe sa gjasa ka që të realizohet, unë nuk e di, por që është interesante si ide, është shumë interesante. Dhe kjo e bën Ramën lider global, siç ka thënë Leonardi.